Të gjithë kemi thënë fshiqyro zot që kanë fëmijën tim këtu dhe kemi pyetur gjithë fëmijët çfarë bën TikTok, çfarë është loja, sepse unë akoma nuk e di arsye se çfarë ka ndonë TikTok ditë tyre të dy dhe kush loj ka qenë, sepse kam televizorin dje. Ka qenë loj? Lojën TikTok duket nuk e di se kështu thuhet, as e kam idenë. Arsye, prandaj përmendë TikTok, ka një arsye. Gazetarin ande unë ato. Atëherë jo, ato kanë pas një fërkim faktikisht. Në TikTok dhe pastaj kishin lënë takim për t'u sqaruar, të paktën siç po thuan deklarata tani më pas. Sot e një nga mediat tona, online, ka gjerë një lajmë që djali, viktima të me thënë, është rraur nga një rritur. Po, kanë gjerë dhe një të rritur në plan. Shoferi, një shofer furgoni i shkollës, që merë fëmijet asë e shkollë për të shpërndar, ka parë që djali është dhunuar nga një rritur. Dhe ka ndaluar dhe ka thënë një polici në rrugë që shkosa i porije dhe nuk ndërpreu asë një rritë. Dhe thotë që ndaloj një bëmë bicikletë dhe pyet që kemi këto i thotë të rritur, që pëse po merësh me të fëmijen e vogël. Dhe nuk e ditë çfarë i thatë, lutem, a mund të identifikohet me kamera ky zotëria me bicikletë që e pyeti këtë të rriturin, çfarë kemi këtë fëmijen? Dhe është një nga mediat shumë të mira. E kuptoj. Në qartë. Ja, u them pastaj ka shumë gjëra të duhet të mendoj. Po nuk ka asnjë lloj problemi për të thënë edhe kolegët tanë. Kajsa u fry kjo gjendje dhe o burrajt mbyllim TikTokun, prap do shfryhet. Mendoj do kthehemi prap në gjendjen fillestare. Do harrohet tipike në shqiptarëve sidomos. Tipike shqiptarëve 3 ditë dhe harrohet edhe do kthehemi prap. Prap do fryhet pas një rasti tjetër. Meqense kryeministri thotë që do mbyllet TikToku, unë jam në mendimin se kryeministri është tepër vonë tashmë. Sepse gjithmonë këtu duhet bëhet kurban dikush që të dalë tani dhe të një deklaratë që është nuk do zgjasë 3 ditë ajo. Po. Ca pas shumë deklaratave do mbyllen dhe këto tezgat e këtyre thikave ushtarake në shitje apo do të thotë janë bëjmë një fakt që te bazari i ushtit kanë thika në mes të rrugës. Tamam, tamam, tamam. Është mund të buzë rrugës. Qartë. Ose kosa. Është lajm i zbardhur në news bomb. Që varet aty. Është media do të thotë. Po thoya që aty shitën mund të buzë rrugës.